Miqë të dashur jemi rikëthyrë në trasfetim të drejt për drejt e përsollëm avokatën e njohër Margarita Kolla dhe tani kemi një tjetër personasht të njohër, sigurisht sot nuk kemi fëtuar nga këto analistët, politikanët e rastit për të flasin për gjerë reale, për gjerë të Shqipërisë së vërtet, sepse bolë folëm për antarësimin në bëhe që është praktikisht për aqë i vërtet sa që është dhe baba gjyush i vidit rri në këto momente të pakten se pastaj kismet nga shekullit tjetër, kujtjet, e ndoshta ëndra janë bën vaki dhe dalin. Por tani miqtë të dashur do flasim për një nga ato shtresat e popullsisë shqiptare që do duhet të buron të që aty pasuria jon e përgjithshme, por buron mizeria, buron tregusi i shkeljes së çdo lloj norme ligji, sjellje, kodi, pune, vlere dhe gjithçka e tjetër në këtë vendin ton. Është me mua kreu i sindikatës minatorëve zoti Tafkolecimi. Mirëmëngjes zoti Kolecisi, ju. Mirë me njësë, me njësë të gjitha. edhe më të ludhëm, po të thëmë edhe ty, taksirat si që a themi gjithë do tëftuar i sa më afra ati mikrofonit, sepse nuk jemi vetëm në televizion, jemi edhe në in radio 105.7, minatorët konsumojnë televizion në radio, apo vetëm kur mbarojnë punë në shpinë. Vetëm kur mbarojnë punë, në darë këtë atër janë gjithë do tëftuar. Nuk ka në për galeri këshu radio? Na, pa ku ka galeri radio. Qartë, leqe, të këtë oksigen në galeri dhe <laughs> jemi të kënaqur. Statusi i minatorit e ende premtim i pambajtur është premtuar shumë që kur erdhi kjo qeveri të paktën në 2013-ën që do minatorët do i bënte bosa boba, ku i thëgjau, do na dilnin me makinë fundit rrugëve të Tiranës minatorët, por janë apo aty ku ishin para shumë vitesh. Apo me... ka ndryshuar ndonjë gjë? Jo, nuk ka ndryshuar asgjë, minatorët janë po në atë gjendje të vështirë. Mhm. Mm jetese. Mbi jetese, shumica. Jetese, shumica sepse e pasuri gjithë e pasuri në toksore që ka në minerat e Shqipërisë, sidomos kromi. ë aty është një varfërie të shkashme. Po. Në Bulqiz, në Batër, në gjitha vendet ku ka krom, po edhe bakër. Kështu që po marrim si shembull minatorët e Bulqizës. Po, epitoma e vujtjes. Epitoma e, e vujtjes e e shkatrrimit e dhimbjes dhe humbjes të jetëve të jetë të cilat janë te për të timshme për jo vetë për familje të tyre, por dhe për shokët. Është tur për shoqërinë tonë Që kanë lënë, që kanë lënë fëmijët e tyre, ku janë bënë më shemuj. ë Minjera e policisë është një geto, Të gjitha minjera të shkallës publike kanë ardhur në pista. Ëh. Mm -hmm. Dhe aty ka humbje jetë dhe nuk merret vesh se kujt janë. Mjafto që thotë mos fol dhe as nuk flet njëri. E ja, kuptoj. Po ndërkohë edhe një emision që është bërë tani nga Top Channel, ëh, mm -hmm. nga gazetari Marin Mema, pra është një emision te i përsosur, ëh, mm -hmm. ku aty i jep gjithçka mbi jetën e minatorëve shfrytëzimin e galerive të njerëzve. Po fitë për si rastin kur edhe u dhunu? Jo, tani, lejtë, tani, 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 është njëri. tani, tani, okay. tani, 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 janë disa emisione që do jepen mm -hmm. nga gazet, nga vëzhgimi i zotit. Mema. Mema, mm -hmm. një gazetari i njohur, një investigativ i përsosur dhe ka kapur problematikat nga më thelpsore. Minatorët gjithmonë janë ata që kanë mbajtur shtetin, kanë ndërtuar shtetin. Ëh. Mm -hmm. Por asgjë nuk kanë fituar. Që në vitin 2000 minatorët do të ishte statusi minatorët. Okej. Okay sepse ata janë prof, janë profesioni më i vështirë. Okay. Uh, përveç çastit të shtetit, uh, galeritë janë gjithë private tani më apo kemi? Tani janë... gjithë janë galeri private. Janë galeri private. Nuk po nuk janë nushtu. banor të zonës ato që janë pronarët apo janë se ato janë kur si legjendë urbane që të gjithë politikanët kishin në në Ka. në gropa. gjithë politikanët dhe. janë të implikuar në të gjitha galeritë në Tokës, në gjithë Republikën e Shqipërisë. Se çishte dhe politikani i, i vjetër që e njihni gjithë gjith, po ti përmend vetëm një detaj fizik, Ai sikur kishte 3-4 galeri aty. Nuk e di. Nuk po ta them, ta them pastaj atë. Nuk e dhe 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 di se kush. Jo, imazhin publik e <laughs> ka si plak babazhan, politikan, të gjithë politikanët atje kanë pjesën e tyre. Mhm. Mm po kur them Kur thonë pjesën e tyre, vetëm kafen e zakonshme që marrin politikanët apo janë drejt për drejt pranar. Jo, por jo, kanë pjesën e madhe. Llogmën e serioze. Llogmën e madhe, serioze, nuk nuk fitet për për një kafe. E kuptoj. Një kafe e merr binatori. E kuptoj. Sa ai shko për një kafe, Dresa pjesën e madhe të pjesën e Luanit e kanë politikanët. Qartë. Po ndërkohë pse nuk ka pasur me emra dhe denoncime në media për gjatë këtyre viteve, filani është filan deputet është pronar, filan galeri, filan, filan, filan. Po kanë dalë me gjitha janë, gjitha të gjitha janë, gjithë Marianat, të gjitha të shkruan. Mhm. Mm ku ka gjë? Ka letra, në emër ku, të... të... ku ka gjë? Ku ka gjë të fshet? <laughs> kan vendosur tafën atje, edhe un kam një ministër nga nga pas. E kuptoj. Ktu kush bën letrat? Po sigurisht. Tafa të... del aty i pari. <laughs> Edhe pas tafës, është ministri. Unë jam fjalla pronari ma i mëngë, po kërë vje puna për me e shqitë dhe për me morë parat, i marë ministri. Okay. Edhe gjithë parat, dalë një shqipëris Po së qëpërisë, se këtu së si zemë të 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 Ne jemi mbledhur, ishte një takim i rëndësishëm me datën 31 janar, janar me kryeministrin ku atje ne disku në orën 5 pas ditës bën një takim, edhe ishte një takim te i suksesshëm ku kryeministri pranoi që me çfarë do lloj çmimi do t'i jepet statusi i mm -hmm. minatorit, po jo të quajmë status, po ta quajmë një liç i posaçëm për profesionet e vështira. E kuptoj. Që tuk, dhe po nuk përfshin vetëm minatorë. Nuk përfshin vetëm minatorë, to përfshin naftar, to përfshin na metalurgët, edhe kryesisht minatorët që edhe naftëtarët kanë qenë edhe në protestë vazhdimisht. Patjetër, patjetër edhe nafta është një lloj si është e njëjta gjë. E njëjta. Ar me arzi. Është e njëjta gjë, edhe nafta ka rënë dur të pista. Po sigurisht. Pra, ja ka janë firma të ndryshme të lidhura të gjitha me Nuk na u firma të rendiere domethënë. Si Ato janë nuk ndahen dhe i sa të kemi këtë këtë loj politikanështë në, në Shqipëri. Sigurisht, sigurisht, me gjithë ne do vazhdojmë të të tojmë këtu për mira apo për keq në këtë vënd, dhe vetë me gjithë që mund të bëjmë është të kundur luftojmë, që të kemi që bëjmë tjetër. Dhe dhe të do të pysja, shpesh e digjojnë për mesajë që na vinë në 0699246, edhe ju e dini nëmën në, në miqë të dashër, flasin njerëzit nuk ka unione profesionale, nuk ka sindikata, Dhe duke të ato sindikatet për gjatë historisë son politike moderne janë keqë përdorë, përgjithisht janë angazhuar padrecisht në fushata, gabimisht në fushata politike zgjedhore. Aktualisht në të janë sindikatet shqiptare, si pasjush? Po, sindikatet... Ajo e minatorve dhe më gjërë, një vështrim. Sindikatet janë në pozicionet e të vështira, intimidohen nga cili do. Ha impresionin shpet. Intimidohen. <laughs> Uh, dhe i sa sindikatat nuk kanë uh, forcën e tyre, sepse nuk i mështesin edhe minatorët. Se edhe vetë minatorët janë të përqarë, po thonë? Janë të përqarë, edhe minatorët, e si të mos, edhe ta një për statusin, nuk në kom bërë disa protesta para kërëj ministrisë, ju kom bërë thirë në shkallë republike, që të gjithë minatorët, kudo që janë, uh -huh. të vinë në protest, që të ngremë zërin që të jepet status. E upte. Por aty kanë ardhur ma maksimumi 300 deri 400 veta. Që prapë është rezultati i mirë. Po nuk është rezultati i mirë sepse ti je 8000 10000 veta që fitojnë statusin dhe mos lëvizin të, të marrin telefon nga vende të ndryshme, qytete të ndryshme se çfarë u bë për ne dhe ju s'po punoni. Atëherë nuk do të dalë vetëm unë protest. në protestë, do të vinë edhe ata të bashkohem, Sikushtë. të gjithë së bashku, por jemi të përçam sepse disa janë me ish minatorët e vjetër, mm -hmm. që drejtojnë nga Zoti Zipëri, disa janë me bashkimin e sindikatet pavarme, disa ha. janë me konfederatë. Edhe ju konfederat me partisi, si, si gjithë tjërët. Nuk flitet, <laughs> këto tërza. flitet, këto flitet, po edhe këto flitet për partia, ku zëmë njëri tjeti se ti shërbe kësaj forcë politike, edhe ti kësaj forcë politike, ha e si misimacja me miun, Po por, por asë gjë nuk kemi nëzirë në dritë dhe një mësatë. Ne do të luftëm, të bashkojmë, gjithë bashkë, mm -hmm. të luftëm për të drejtat e punëtorëve, për të drejtat për të rritur atë forcën lëvizëse sindikaliste në Shqipëri. E kuptoj. Ndërkohë aktualisht kuadri ligjor kur e parashikon që dalin pensionet minatorët? Ë ka dalë vendimi i... Se tani këta po çojnë 70 vjeç dalin pension jo, për minator, minat, profesion, minator dalin në moshën 55 vjeç. Grad dalin. Në... Prek. Jo. Ka qen ka qen dikur 65. Okay. Berisha Elshoi el, el 60 vjeç. Mm -hmm. në kohën që ishte uli 5 vjetë, dhe më ardhen e Ramës në premtimin që patëm takimet para fushatës elektorale, e, në 2013-2014, në, në kur ishte minister Zoti Velia, u bë uli e moshtë pensionit ja, të, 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 të minatorit si minister, nga 6 vjetë në 55. I në bëhë shumë gjërë, okay. gjatë kësaj, po... Se në reklam, nuk, po, <laughs> jo, nuk po bëj un reklam, <laughs> po janë për shembull ulja e moshminatorit jo, është, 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 është diçka. Është dukshme sigurisht. Është pozitive është the isum bit bird edhe na vjen mirë edhe për edhe për naftaret po kështu se ka qenë 65 po si nivel pagese dhe pensioni se është edhe pensioni kur del 55 vjeç ke këto xhako këtu luftojmë ne këtu luftojmë ne këtu, këtu hapet loja thash këtu hapet loja <laughs> kuti e pandorës të gjithë minatorët që kanë dalë pension pas viteve 90 <laughs> janë pagu kanë dalë pension me pagën minimale e <laughs> kuptoj pra janë pagu me pagën minimale në sigurimin shoqëror dhe sigurim shëndetësor, si shoqëror dhe shëndetësor, por mm -hmm. ajo paga minimale nuk është parashikuar që as sa ke marrë në dorë, ja kanë luajt me dy bërdora. Në çart. Pra, një kanë lëvizur një evazion fiskal të jashtëzakonshëm. Të gjitha firmat, si në naft, në bakër, në krom. krom, në të gjitha në, në gjitha të gjitha. në të gjitha, në të gjitha është luajt një pislik jashtë zakonsh. E kuptoj, e kuptoj. Pra janë punuar, kanë punon me dy bërdorë. Një bër, një bërdor shkruan atje që tash lek ka, ka merr këy. X Ekspondor, X edhe llogaritë kanë arrit deri sa aty, edhe kanë shnuar vetëm trajtimin ushqimor. Qartë. Do të gjithë rroga e vjetër këtë. E gjithë rroga e vjetër. E ja, kuptoj, ndërkohë është e gjithë diçka, ama edhe vetë njerëzit janë detyruar të bëjnë ato kompromise për mos ta humbur atë rrogë apo. Patjetër, që janë Se ata janë hallëzi të gjithë tërë, janë hallëzi. Ku ti qesh ti? Ti ke metalurgji të Elbasanit. Mhm. Mm që ku do shkojnë të gjithë ai popull i Elbasanit që presin hap pas hapi që të shtohen fuqia punëtore. Çfarë? Ku do han ata? Ku do mbyten fëmijët e tyre? edhe kurumi po pas kështu. Edhe kur kurumi ka patur, edhe me ajo UFK-ja, uzina e trakromit ka patur, po kështu edhe minierat që atje mi fjall përdojt me tonë lata krum, dhe kur vje funja as, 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 as një gjënë për qytetin. Milka. Kur firmat në vitin 2000, kur është dhënë firmat Darfo, njëre buqizës, mm. i në shkruar shumë gjëra, e zezan bitë të barë, kështë ishte koncesion i latarë, koncesion i fuqishëm dhe ajë, do të bote shkollat, pa, pa, pa. do të bote qerdhen, do të bote kopshtet, do të bote spitalin, e gjitha dhe asë gjëzbë një gozh nuk e guli vetëm shkatroj. Edhe edhe mushi zeva dei. Si që ka ndodhur dhe e er tjera në atë dhe unë tonë, Flavio, <coughs> ku janë sindikatat, pse nuk ngrijen ku një minator zë dheu, pëse i mbrojnë administratorët? Mesaj mbritur në 069-9226-46, kjo, po ju atë gjiro juve këtë pyetje. Ne... Në shpesë të dikatë zë këtë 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 Po edhe para se ta humbi. Ne kemi edhe për para për për shnetin e sigurinë po. Mhm. Mm Por në shumë kompani nuk ka kontrata kolektive. Ne kuptoj. Kontratat kolektive nuk pranojnë pronar që ti në shkruim me sindikat. Në Bulqiz, mm -hmm. në Bulqiz kemi kontrat me Alpkrom, kush është në Bulqiz? Alpkrom, për... është Zamir Pronar Zamir Mani, i cili ka bënë një investim të jashtëzakonshëm. Okej. Okay. Pas kësaj periudhe që ka marrë Zamir Mani, mm -hmm. Pra, ai ka rritur. Po si bëri dhe shkollë profesionale kështu. Ka bosh, ka hap shkollë profesionale, ka gjithë gjithçka, çfarë mm. ka rënë, atit që i takon mbas koncesionit. Qartë. Edhe ka ka hap Trevor Bankun e ri. Mm. Gati. Edhe do ta nga niveli 5 dhe në fundin e Klosit. Okay. Pastaj ai kalon në uzinën e farokromit burrelit, Pra, ka lirë ciklit e përpunimit të mineralit mm -hmm. me bo, me i fjalë, të gatshëm, Për dukt, një tjetër produkt të fuqishëm në Burrelka ka kanë mbyllur zinë e Freqromit dhe ka hapur dy forra ty punojnë rreth 200 punojës. E kuptoj. Nuk është pak për një qytet. A keni ju mekanizmin uh, ligjor ose strukturor për t'i bërë presion këtyre firmave qoftë të mëdha si Rasti Zamir Manes apo jo, qoftë edhe në pranë tjetër abuziv ne... për t'i detyruar ato të firmosin kontrata kolektive profesionale? Jo, të ne kushë. nuk kemi, nuk kemi ligj. Nuk Qartë. ka ligj i Shqipërisë. Është ky pikërisht ky ligj që do ndihmoj këtë. Jo, është ligj tjetër. Është kjo është tjetër. Jemi akoma larg atë ligj që. Larg atë ligj në Shqipëri nuk ka ligj posaçëm pas sindikatit. Qartë. Prandaj ju lëmë kështu. Po mundohemi, po mundohemi që po përgatitet një ligj mbi funksionimin e sindikatave me qeverinë dhe me bizneset. Ne kuptoj një pyetje. Dikush i futet minjerave vetëm për mbietesë A mund vje jo dita ku do kemi të punësuar dhe punë me standart në minjera dhe të ardhurat mira dhe mirëqëni që këto minjera të prodhën mirëqëni për gjitha ta që punësuar në të? Kjo është e rrgulluar jo, për mua kjo është e me ligjë mm -hmm. Po nuk zbatohet ligjë A është ligjë? Okay. është ligjë E pas kemi dhe ligjë është ligjë, po nuk zbatohet sepse duke gjithë prënaret ka, mm. që kanë kan, kan galeri nuk kanë investu në asë një vend, asë i gjahë dhe aty është vetëm marë materiali, kanë hitur, nga ko, nga, nga ko, i mosh zhebat dhe shduku. Së për të kusht, asë për, as as për jetë në minatorit të vëritë, që i dhe njëri u të shumë e shtrejt. Dhe ato lënë familje, nga pak me, me, me dy fmi, me tre, me katër, me pes minatorit. Pra, jetë e tyre varet të fjetë e fjene perit. Pra, ne thonë, që gjithmonë ka qenë kjo dal shlash i thoshe njëri tjetrit po mos ta bëj e kuptoj sa ajo është me rrezik në çdo lloj moment është edhe konon, kur plotohen kushtet mund kusht të ndodhë kështu edhe edhe atëherë ka është e pa nuk ka garanci 100% nuk ka garanci 100% ja në bulqis tani investimin më që po bën zoti mane arrin mbi milion dollar. Ju kuptoj. Ka hapë një post që do të shfrytëzoj deri tëllësin njëzve i dhe një nivelli njëzve Dhe aty do këtë me i fjalë një jetë gjatsimi një rebuqizës në bëj njëzve të vjetë. aty do shtohet fuqia punëtore, po nuk do të punohet ma në kushtet e kazmës dhe të lëpac dhe të karrocës, por të aty do foten makineri, Nuk e di. do punohet me makineri, si si i punon i punon Çat? bota. Nëse në këto momente e zë me majmë të mirë qënë Lark Qof, për nëndik Edi Ju të shfarë dhe i thonit? Unë do të i thoja që Edi Rama të shpërngojë më shumë ligjit, që qeveri e ti të jetë më eficientë. Qatë, për bashkia, ka në një gjëndorë atë ja, e për? Jo, s'ka në gjëndorë. do të vetëm AKBN e i bje? AKBN e është të qeveri. Po, sigur, sigur. Ako bëne e kontrolon, AKB normalisht, burimet të dhe... ish ish rishm. Ndërkohë e zëm se nesër ndodh çudia e <laughs> pabesueshme për vërtet, vjen opozita në pushtet që nesër na mizi pa pa pa. Me ata keni kontakte, jo, ju kanë premtuar gjë? Jo. Çakt. Ai nuk e kanë marrë mundimin akoma. Akoma s'kan marrë mundimin, po edhe opozita të njëjtën gjë ka bërë. Da, sigurisht, sigurisht se si kanë bërë vetëm. Ja <laughs> të lidhur, falangat e tyre akoma pavarësisht se bërtasin që le të bëjmë ta kthejmë. Ne i shumë. Ja. <laughs> na vjen keq për opozitën, edhe për opozitën e sotme. Do sigurisht. Kjo ka, edhe kjo ka sa të dush me ata të vet. sigurisht, sigurisht. po nuk bëhen uh, gjërat uh, me urdhrin e peshkut. Duhet të ketë një vullnet të jashtëzakonshëm politik. Që të ulën dhe të japin drejtim. Të japin drejtim Shqipërisë. Jo të na shkarrë. E morët mesajë miqë dhe ta shushtë e taf koleci në kreju sindikatës së minatorve në studi në kafein, ndërko të një regjia do pikati një nga të këngët e veta që të rëndit shpirtin e të majtit dhe të djastit. <gjë> do ju përshëndesim e i këngë, zotë koleci. Uh, ju fërinduit shumë që ishit me nësot në studio dhe uroj që të ketë një zgjidhje sa më të shpetë në bitë gjitha për ndoshta shtresën që ka vuaj dhe vazhdo në vuaj dhe do të vuaj në, në këtë Sh Galerive, si që të rrugëve e pasere, ose galerive, ndryshë falim dhejtë. Let me find out there.